Ndrojmë temën e informacioneve. Çmimi i karrierës është një përkrahje shpirtërore dhe morale për ata që janë kontribues sa do të vogël në Preshevën tonë. Ka thënë kështu studion e portalit presheva.com dhe primtarja Hapçe Hasani. Stereotipet, frika e dështimit dhe frika para gjykimit femrës shqiptare në shoqërinë ku jetojmë, tani më nuk janë evidente. Sot nuk ekziston një frikë e tillë, duke hequr barierat e paragjykimeve për femrën intelektuale, por shpeshherë një gjë e tillë po kalon limitet e njerëzorës dhe po keq përdoret nga dyja gjinitë, ka thënë kështu zonja Hasani. Flasim pak për stereotipet, frika e dështimit, frika e paragjykimit tek femrat. Po më duket, Ardit, sot absolutisht nuk ka një frikë të tillë. I kanë te i kadu të gjitha barierat. Dhe zakonisht po ndëgjoj se duhet të jam vetë vetja. Ashtë e vërtet se edhe unë duhet të jam vetë vetja. Dhe e urej vetë vetën se jam shumë e lirë. Jam e lirë, do shte i te i kaloj, sepse duhet me qenë do gjana tabu. Por sot do shte i kalu është do gja. Dhe ato që ka janë te i kalu janë të damshme. Sepse po keqë përdoren. Nuk e kemi një vedijef, ashtë e i kalua jo vedia që ka qenë karakteristikë për shqiptarët, që me të vërtet të mbrohet femna, të mbrohet nderi. Për shdo gjatë do të thotë femra ka pas, mashkulli ka pas kujdes ndaj femnas. Unë kur si jam frigu, për shembul, kam shku në Prishtinë ose kam shku në ekskurzionet të ndryshme, që kam pas mashkulli afër vetës, se ka qenë shqiptarë. Dhe ka mëndu se është vla dhe është mbrojtës i imi, absolutisht ka mëndu në anën tjetër. E sot këto janë shumë të faktikisht të lira dhe të te kaluara të damshme për shoqërinë që po nëngjojnë shumë tragedi, fëmijë, familje, apo që ka po dijon në mes burët dhe gruas që janë veprimtari e keqe, e damshme në përgjësi për shoqërinë. Po, pak kohë më parë keni marrë edhe një çmim këtu në qytetin e Preshevës, çmimin e karrierës. Çfarë do të thotë kjo për juve? Ardit, faleminderit atyne që janë mendu dhe janë kujtu për punën time. Realitet ajo punë ka qenë krejt spontane dhe ka qenë faktisht obligim i çdo njeriu, edhe çdo kush do ta kishte bërë jo vetëm unë, por më ra rasti mu dhe i falemderoj momentit historisë që më dha mundësi një pikujta qësë në detin e komtarës, apo në oqeanin e komtarës. Kur më kanë dhënë çmimin si ambasadore e paqës, më duket ka qenën 2014-2007, nuk e kujtoj mirë, kanë qenë edhe nga Shqipëria Alfred Mojësiu dhe Arben Malaj, atëhere kam thonë që ka komba unë, për shembul, se asgjo nuk është për kombin, për qashen komtare dhe bajsh sakrificat kur gjas janë për të shpëtu qashen tënde, se nesër fëmit do të gëzojnë, e gjeneratët tjera do të gëzojnë. E puna ime ka qenën shumë si përfajsore, shumë e vogën në krasim me atë që është dashtë më dhënë dhe atë që e kam dhënë, për shembul, heroina tona, Shote Galica, për shembul. Apo se biha Kazamati që më rëmë mëndë që fa doktoreshe shkencën atëherë, apo Elena Gjika, më rëmë mëndë, apo shumë të tjera që me pushkë në dorë, e unë, për shembol, ka mund një qashtja shumë dvogër që për mund nuk është ndo një vështërsi që i kam te i kalu ato, faktikisht e madhe, por çmimi karierës ka qenë një loj prehje imja shpirtërore, morale, një mbështetje që më kanë bërë të rritë, i falemderoj ato i dëshiroj sukses. Sepse në për karierë, kur s'kisha besu, që realitet nuk isha lo të bëjmë karierë, por që të bëjmë veprimtarie, dikush që të gëzonatë.